që ky akt ekspertimi, si nga pikpamja formale ligjore, është nul për faktin se vetë ekspertët kanë deklaruar në këtë salë, në këtë proces gjyqësor, që nuk kanë qenë ekspert, por janë çuar atje për të ndihmuar prokurorin. Vlerësimi i Kombinatit Policanit që i ka prur ministrisë ka qenë i falsifikuar. Një vendim i cili është hedhur poshtë me nga gjykata e Beratit me vendim të formës në mënyrë qëllimshme për ndërtuar akuza politike në atë kohë që për fatin e keq vazhdojnë edhe sot, edhe kësaj dite. Në qoftë se po bëjmë një proces, sepse kështu është menduar dhe gjykuar, në kundërshtim me ligjin, duke mos vlerësuar parashkrimin, duke ngritur argumente absurd, e duke shkuar këtë proces i pafund, unë mendoj që kjo nuk është më drejtësi. Kemi shpresuar që të kemi drejtësi të një vendi anëtar të NATO-s. Jo kohën kur brorisnim tratarin litar se kështu e kërkonte partia. Qofse partia ka vendosur që Fatmir Mediu patjetër do të jetë viktima e radhës, na rroi partia.